Mes kontestimesh, liqenorët kanë dalë me një pingë nga transferta ndaj laborisë, takim ky që hap dhe serinë e ndeshjeve për këtë vit. Kjo ishte një ndeshje e mirë për progradecarët që kanë krijuar një volum loje dhe kanë qarkulluar mirë topin, duke mos lënë hapësira në prapavi. Ata kanë krijuar raste për shënim, por që theksojmë se ju ka munguar finalizimi. Pa Toplarin dhe Alilarin nga minuta e parë, trajneri Nika i kishte besuar vendin e tyre Dakosës dhe Shkullakut, të cilët patën disa mundësi shënimi në afërsitë e zonës. Në pjesën e dytë, pas minutës së 60, kur Alilari dhe Toplari ishin në fush, ata patën mundësi golash. Sirjedhoi u shënuar në minutën e 75, por gjyqtari ka anulluar me pa të drejtë golin e liçenorëve të pretenduar për një pozicion në loje. Gjithsesi, për të njëjtin rast, trajneri Nika u shpreh se kampionati sapo ka filluar. Me thënë drejtën, ishte ndeshje me një shkollë vështirësie goxha të ndalt, pavarësisht optimizmit që shkuën ne. Me drejt, sepse na normalisht kena skuadër të mirë, edhe dje bani një performancë mirë. Nuk kam as si lloj vretjet për çunat, por hasemi kundërshtar shumë fort, i cili edhe masi kishte ndrur trajnerin e disha këtë fakt që do të jenë shumë motivum. Luajnë shumë motivum, një skuadër me thon me kret vlonjat, cilët kanë traditë në futboll, djem të ri, të përgatitur shumë mirë fizikisht, edhe na bonin vështirë. Megjithatë, na dominum, por kur nuk shënon normalisht nuk mund të fitosh. Edhe pat një rast diskutueshëm te goli i Rapos, por gjithsesi ajo met pjesa asaj që arbitrat e vendosin, ajo ndoshta ishte rast edhe për VAR, po nuk u dha gol. Edhe na humëm 2 pikë për faktin që na jena skuadër superiore në loj edhe në emna, edhe në investime edhe në kret, normalisht do t'i quaj 2 pikë lënëna. Megjithatë nuk është fundi, sepse me pikë barabarta jena me Elbasanin, nëse kampionati ka filluar sot. Në mungoj edhe pak berberi për arsyet e dokumentacionit nuk mund të më lut këtë ndeshje, kishim përgatitur çdo gjë me berberin. Me këtë barazim po gërdecarët ruajnë kryesimin, por në të njëjtën kuot pikësh me Elbasanin që këtë javë ka fituar ndeshjen, duke që rivaliteti do të jetë i dukshëm atje ku po gërdecarët duhet të rikthehen tek 3 pikët, edhe kjo shpresohet që këtë javë kuliçenorët do të luajnë në fushën e tyre.